Që nga ky moment janë të punësuar, këta 270 persona që deri tash ishin punë kërkues, por nënshkruan kontratat e punës. Kretë kjo si rezultati programit për subvencionim dhe trajnim i UNDP-s dhe Ministrisë së Punës e Mirëqenjes Sociale, i cili po rezulton i suksesshëm. Këtë vit ne kemi ndihmuar 270 persona, burra e gra. Ju mund të thoni se nuk janë shumë, mirë po nëse secili prej tyre mban familje, atëherë do të thotë se do të kenë të ardhura 270 familje. E më të kënaqurit janë ata që u punësuan fal këtij programi. Unë mendoj që projektet e tilla duhet vazhdojnë. Ka shumë 33 të Kosovës që janë të kualifikuar dhe janë papunë mbledhën rrugëve. E ministri Skënder Eqica tha se angazhimi për ta zbutur papunësinë do të vazhdojë. Tregoi edhe forma tjera me të cilat pretendojnë të punësojnë më shumë kosovar. Jemi duke punuar shumë në drejtim të arritjes së marrëveshjeve për punësim sezonal dhe unë besoj që shumë shpejt do të kemi lajme shumë të mira në këtë drejtim, sepse jemi pranë me disa nga shtetet e Bashkimit Evropian për marrëveshje të tilla. Nga ky program përfituan edhe punëdhënësit e këtyre 270 punëtorëve, pasi ata do të paguajnë vetëm 50% të pagës, ndërsa pjesën tjetër e mbulon ministria.